Mësuesi e shikon duke u shoqëruar me një bashkëmoshatar që dyshohet se kishte një lidhje dashurie dhe më pas debaton me të në klasë. 15 vjeçaria personazhi kësaj historie nuk ka mundur t'i mbijetoj depresionit pas këtyre ngjarjeve dhe ka vendosur t'i jap fund jetës duke u hedhur nga kati i teti një pallati. Ngjarja e rëndë është shënuar në lagjë numër 5 të qytetit bregdetar të Durrësit mbrëmjen e të martës. Adoleshentja me inicialet GSH mësohet se pas një debati që ka bërë me mësuese në shkollë, gjatë paraditës së sotme, ka shkuar në banesën e një shoqeje të klasës. Ajo i ka rrëfyer shoqes së saj gjithçka ka ndodhur gjatë ditës, në raport me bashkëmoshatarin e saj dhe më pas me debatin në klasë me mësuesen. Pasi i ka rrëfyer të gjithë ngjarjen, adoleshentja ka marrë dhe vendimin drastik për t'i dhënë fund jetës. Ajo teksa ka dalë nga apartamenti i shoqes së saj, ka qëndruar në sheshpushimin e katit të 8 të pallatit, të cilin ju e shikoni në pamje, dhe është vetë hedhur. Këveprimi ka kushtuar jetën të res, ndërsa në vend ngjarje kanë mbërritur me njëherë forcat e policisë. Këta të fundit ka nisur hetimet për zbardhjen e rrethanave të ngjarjes. Trupi i pajeti adoleshentes është çuar në morgun e spitalit të qytetit në pritje për t'u tërhequr nga familjarët.